Selamu alaikum, ja për të kemi të podcast i radhës. Jemi tek një javë agjërim shumë shpejt. Alhamdulillah, falenderimet të madhe të Zotit. Alhamdulillah, po Qofshim atij fal. e frikshme domethënë se sa shpejt kalon, me sa madhe pritëm, si po hikin këto ditë kaq shpejt. Po ikën jeta valla. Jo Ramazani, po ikën viti shpejt. Edhe është një nga shenjat e kiametit, është e çuditshme. Është vërtet e çuditshme. Ka parë lajmëru pejgamberi alayhis salam. Ka thonë një vit si i muaj si i javë do ngjaj si i ditë do ngjaj si i sekond. Subhanallah. Sepse s'ka më kohë të lirë. Njerëzit përpara kanë pas kohë të lirë. Në zori kalonte koha, kurse ne me celular në dorë s'merret vesh si fillo koha, ku maro. Jemi live në Facebook, jemi live në Instagram, jemi live në TikTok. TikTok është ndez? Po, që nga ndez. Kemi edhe sa minuta shqyr Zotit, kemi fillu pak më herët, ta shijojmë. Mashallah, jemi pak më herët. Pejgamberi alayhis salam ka thonë shijoni si fyrin sa më vonë afër orarit që mbyllet. Ke parasysh vonohet pra si fyri mos me mbyll më shpejt se ç'është orari dhe mos e zgjasni, mos e vononi, ka thonë iftarin. Pra sa hyn duhet me çel. Kështu që ne do ta shijojmë deri sekondat e fundit, siç na ka mësuar pejgamberi alayhis salam. Kjo të regoj që jemi live. Atëre, selamu alaikum të gjithve. Amin, thot nga Koma Itali. Tash do thënë njerëzit po të shohësh vetë, e japin selamin dhe tregojnë se dhe nga po japin selamin dhe shoqër Zotit. Selamu alaikum, thot nga selam nga Prishtina. Bukurie Kresniqi Shala. Sot do të flasim për një pejgamber i Zotit, i cili ka pasur në librin që lexonte, ka pas një zë shumë të bukur. Sa dhe malet dhe shpendët bashkoheshin në lexim dhe madhëronin Allahun. Pyetja është, kush është ky pejgamber i Zotit për cilin do flasim sot? Kush ka mundësi, le të na shkruajnë koment emrin e pejgamberit për cilin do flasim sot. Është një nga pejgamberët e mëdhej. Po nga 25 përmendur në Kur'anin famlar. Dhe kam mendime që në sipërfaqen e tokës, gjithë ato që kanë lexu ose recitu ose këndu librat e shenjtë, nuk ka pas njeri zë më të bukur nga njerëzit se saj. Po, edhe ka pas shumë, është e çuditshme, ka pas shumë cilësi, po një nga specifikat që ka pas, ka këndu shumë bukur. Edhe një pejgamber ose një dikush pra nga një njerëzimi u huazoi Sulejmani, dikush Musai, po nuk është e vërtetë asnjë nga këto. I huazoi një nga njerëzit e parë fare, i huazoi 40 vjet nga jeta e tij. Po, është e vërtetë. Më kaq dëgjoj, po e kthejmë kështu domethënë, vetëm emri ka ngel. Kështu që kush ka mundësi tani? Herë pejgamberi alayhis salam ishte kishte dalë natën, duke ecur dhe dëgjoni shokun e vet që këndonte bukur Kur'an. Quaj Ebu Musa al-Ash'ari. Dhe profeti ndaloi, ai po falte namaz mas yatsis, namaz natë. E u knaq profeti shumë. Dëgjohet, edhe qëndroi goxha. Ai nuk e dinte se u dëgjonte zëri jashtë derës shtëpisë, se shtëpitë jashtë kam pas atëherë. Kur e takoi për sabah, tha Ebu Musa, kam dëgjuar tha Kur'anin që ke këndu mbrom, jam kënaq dhe kam qëndruar duke të dëgjuar. I dërguari i Zotit tha, po ta kisha ditë për Zotin do e bëja zërin tim më të bukur, që ti të kënaqesh më shumë. Dhe tha, ty të dhënë një nga këndimet e shumë këndimeve që bënte për këtë profet që ne po flasim. Për këtë profet që ne po flasim. Atëherë, si jemi ke Instagrami? E kanë të shoh që ju kanë afruar disa? Ju kanë afruar disa. Edhe tek Facebooku ju kanë afruar dhe po e thoj. Pa, ty takon me thonë emrin. Davuti alayhis salam, në fillim kishte thoshin Sulejmani, dikush tha Musai, por ai që ka pas zërin e bukur, që thot Zoti i gjithësisë janë ushtruan kodrat, edhe qëndronin shpendët në ajër kur ai këndonte Zeburin, është Davuti alayhis salam. Një nga 4 pejgamberët që i ka zbrit një nga librat e shenjtë, nga 4 librat
e shenjtë që është Teurati, Ungjilli, Zeburi dhe Kurani famlar. Ka thonë Allahu në Kur'an: "Wa atayna Dauda Zebura." Dhe ja zbritëm, ja dhuruam, ja dërguam Zeburin Daudit alayhi salam. Japim dhe selam shumë miqve tonë përbashkët edhe nga Amerika, të cilët po na shikojnë tani. Dihet edhe me këtë ujin e mrekullueshëm që po e pim. Selam aleikum nga Amerika. Vazhdoni shikoni podcastin, po flasim për Daudin alayhis salam, më vonë do flasim besoj edhe për Musain alayhis salam. Nuk diskutohet. Që është përmendur 136 herë në Kur'anin famlar. 136 herë Musai. Tani, nëse do ta ndajmë, duhet të fillojmë me temën, po nëse ja tham vëllezërve dhe motrave që na ndjekin që kush është si pejgamber, është e lehtë. Kurse nëse do pyetje të vështirë, që të filloj garë, po është për ta bërë që ai që e thot mori shpërblim të mirë, është që sa herë është përmend libri i Allahut Zeburi në Kur'an dhe sa herë është përmend emri Davudit alayhis salam në Kur'an. Kjo është më e vështirë, më thonë. Atëherë edhe shumicës nuk i ka rënë rasti që ta. Atëherë domethënë po ndërtojmë si pyetje dhe po themi sa herë përmendet Zeburi në Kur'an dhe sa herë është përmendur emri i Daudit në Kur'an. Vetëm se kam përshtypjen se po të hyn ChatGPT-s na japi përgjigjen shumë shpejt. Ka mundsi, po mia e ka thjeshtuar shumë mirë. Edhe në Google mund ta gjesh. Jo, kisha idenë mos e vesh problemin se ti free. Dakor. Edhe mundet, po mund gaboj edhe chati ças, po se nuk është çështje rrahur shumë. Varet. Daudi alayhis salam është nga pejgamberët e mëdhenj të Kuranit. Edhe është nga pejgamberët të cilët Zoti i Gjithësisë i dhuroi libër. Tani ne do themi vetëm një ajet për mos ta treguar të pyetjen që bëm sa herë përmendet Zeburi në Kuranin famlar, po shumë e çuditshme. Kur them shumë e çuditshme është që Zoti në Kuranin famlar kuptohet i ka përmbledhur gjithë librat e shenjtë më përpara. Po, di si e përmend në një rast Zeburin, një rast nga rastet që përmendet. Ka thotë ulakat katabna fi Zeburi min ba'di dhikr. Thotë kemi shkruar në Zebur mbasi e shkruajtëm atë në Leuhi Mahfuz. Libri i parë që i ka përfshirë çdo gjë brenda. Anal arda yarithuha ibadi as-salihun. Shpalosëm në Zebur thotë, edhe e shkruajtëm në Zebur, si që e shkruajtëm në Leuhi Mahfuz, tokën do ta trashëgojnë njerëzit e mi të mirë. Kaq është. Po, thuaj. Jo, s'ka problem. Amri po më shkru 3 herë Zeburi, 16 herë. Po, e ka gjetë. Nuk e di tani. Që ka mund ChatGPT-ja se s'ka mundsi. Si e kam përshtypjen që është kjo ChatGPT-ja që mua bën. Është vërtet 3 herë në Kuranin famlar përmendet Zeburi dhe 16 herë përmendet pejgamberi Daud alayhis salam. Një nga ajetet është shumë i bukur ky që po themi, wala kat katabna fi Zeburi min ba'di dhikr. Ne e shpalosëm në Zebur mbas Leuhi Mahfuzit, tokën do ta trashëgojnë njerëzit e mirë të mit thotë. Pra imagjino me një citat nga Zeburi ka të shpjeguar filozofinë e jetës. Njerëzit e mirë do ta trashëgojnë këtë botë, pra njerëzit e mirë jetojnë mirë në këtë botë, qofse janë të fuqishëm besim do t'i japi Zoti trashëgime nga më të mirat, edhe një mendim i dietarëve është do ta trashëgojnë edhe xhenetin. Vetëm këtë ka shpjeguar Zoti në Kur'an si koncept për Zeburin dhe mjafton. Pra njerëzit e mirë fitojnë këtë botë dhe botën tjetër, që është esenca dhe Islamit, dhe ato të cilët janë njerëz të mirë fitojnë xhenetin. Është çuditshme thotë, vetëm këtë thotë është përmend Zebur, nuk ka ajet tjetër që thotë çfarë ka thonë Zeburi. Kurse dy ajetet e tjera thotë wa atayna Dauda Zebura. Pra nga 3, 2 thotë i dhan Daudit Ungjillit ose Zeburin, Ungjilli është i saj, dhe ajo që ka shkruar Zoti që njerëzit e mirë trashëgojnë tokën. Daudi alayhis salam përmendet në Kuranin famlar 16 herë, ashtu siç ta shpjegoi edhe Amri, dhe pastaj kemi Daudin alayhis salam që shfaqet në Kur'an
famlar në historinë e Talutit. Kush ishte Taluti? Ben Israilët i thojnë mbasi ishin poshtruar nga një popull shumë i fuqishëm ushtarakisht. Duruan e panë që ishin poshtruar, panë që u poshtruan familjet e tyre dhe i thojnë pejgamberit asaj kohe para Dautit alayhis salam. A mundet ose i kërkojmë Zotit që të na sjellë një prijes që të jetë komandanti jon, drejtuesi jon për ta mundur atë popull i cili na ka poshtruar. Pejgamberi i Zotit i thot: "Unë i lutem Zotit për këtë, pa a luftoni ju me ardhaj? Pra jeni të Zot ju me dalë si burra në fushë betej, në emrin e të Madhit Zot për të mbrojtur veten e familjen nga këto gjëra, të cilat ju kanë poshtruar juve, thonë çfarë na mungon neve që ta bëjmë këtë?" Dhe i lutet. Në kohën që i lutet, Zoti i Gjithësisë e lajmëron dhe thot: "Lajmëroj Ben Israilët, informoj Ben Israilët se un kam caktuar si prijes Talutin, kështu quaj. Kështu e përmend Kurani famlar në surën Bekara. Dhe direkte nga shumë vetë që donin që të luftonin, fillun të tërhiqen. Dhe i thamë: "Pse është ky person?" Po pse i tha pejgamberi i Zotit: "Çfarë ka ky person?" Ky person tha: "Nuk është shumë i njohur dhe nuk ka pasuri." Pra ky person nuk ka pasuri midis nesh. Kurse pejgamberi tha: "Këtë ka zgjedh Zoti, wa zadahu bathatan fil ilmi wal jism." Dhe këtij i ka dhënë tha shumë dituri Zoti dhe i ka dhënë një fuqi trupore për të përballuar këtë amanet. Një pjesë u tërhoqën që këtu. Megjithësisht ishte i pasur, nuk mund ta drejtojë ky neve. Vetë kërkuan dhe pastaj u tërhoqën. Rrugës Taluti, nga që e ditë që jo të gjithë janë ndejnë për luftë, se lufta ka sprova të mëdha, pastaj kur del përpara armikut, turprohesh. Edhe i tha, kur po kaloshin afër një lumi me burime, i tha: "Këtu duhet me duru, sepse ai që don të luftoj, duhet duroj përpara ushqimit edhe pijes, nëse doni që të fitojmë ndaj armikut. Nuk lejohet tha me pi ujë shumë këtu, duhet me duru përveç atij që pin diçka të vogël sa për të kaluar rrugën." Thot Zoti, shumë nuk ju përgjigjen. Subhanallah. Dhe thojnë janë nis 30.000 vet, e Zot na ruaj kur janë përballë me ushtrin, kishin mbet vetëm 3.000 vet. Allah. Duke u skarcuar rrugës. 90% ushtrisë. Vetë kërkuan edhe vetë për çdo sprovë që i dilte, u dobësojshin dhe u ktheshin mbrapsht. Subhanallah. Nuk mjaftoi edhe kjo e dyta, kur u ballafaqun me armikun, ato kishin një person i cili dilte, ka qenë si rregull atëherë luftonin përpara. Dy më të fortit. Personi i ushtrisë ne quhet Xhalut, kurse personi që thamë ne që solli Zoti që e kërkoi pejgamberi quhet Talut. Dhe kur e pan atë që doli përpara një gjithë tjerëve, dhe thoshte kush do dali për jush, dhe ushtria e armikut ishte shumë më e madhe se këto, thanë ne si ja dalim sot përpara ushtrisë Xhalutit, dhe u kthyn dhe një pjesë tjetër dhe mbetën 3.000 në fund. Mendohet nga 30.000 ngelën 3.000. Këto që ngelën 3.000 ishin sa për 300.000 pastaj. Se varet kush mbetet dhe thanë: "O kem min fiatin qalilatin ghalabat fiatin kathiratin bi idhnillah." Këto su tremën më. Këto thanë që sa ushtri të vogla i kanë sundu ushtrit që janë të mëdha. A arriti ora? Po arritim, nuk duhet me ashtu më. Okej, inshallah Zoti na ka filluar këtë ditë agjërimi me hajër e me begati. Thanë sa ushtri të vogla kanë mund ushtri të mëdha. Këtu shfaqet, kush shfaqet tu? Tu na shfaqet pejgamberi i Zotit Dauti alayhis salam. Dauti alayhis salam ishte në këtë kohë djalë i ri. Por siç ka thënë pejgamberi jon, gjithë pejgamberët kanë kaluar një kohë të shkurtër duke dalë në përfusha e në përkodra me delet, sepse kanë mësuar gjërat që të lidhin me natyrën e Zotit gjithësisë, duke pa gjelbrimin, duke pa qiellin, duke qenë në kohë të refleksionit, meditimit, dhe gjithmonë kur i afroheshin kafshët e egra, Dauti alayhis salam e vendoste një gur të madh dhe ja rrotullonte dhe e godiste, pa ishte bërë shumë profesionist në këtë. Dhe kur del nga ana tjetër Xhaluti që thamë ne, nuk dilte asnjë nga ushtria se e shifte, sepse është çështje motivimi. Dhe kush dali vetëm kur del Dauti alayhis salam shumë i ri sa ai qeshi, se ishte me shumë eksperiencë në luftim. Dhe Dauti alayhis salam tu shfaqet për herë të parë i fuqishëm, besnik, besimtar, i patrembur. Ishte i ri akoma. Edhe del thot bismillah, e rrotullon
këtë gur siç e monde me kafshët e egra kur runë të delet, e godet mund pjesën qendrore e tij, edhe ai bën direkt e i vdekur. Mbas kësaj morin motivimin edhe e fitojnë luftën. Kem min fjetin qalile, sa grupime të vogla po që kanë Zotin me vete, kanë mund grupime shumë të mëdha, të cilët e ka kaplu frika dhe s'kan qenë Zot me luftu. Kur pan ato atë më të madhin e tyre që ishte i pamundshëm, asnjë se kishte mund, atëherë ishte pesimizmi ndërto dhe Dauti alayhis salam u bë sebebi i parë. Dhe mas kësaj Zoti i ka dhënë bekim dhe e ka bë Dautin alayhis salam pejgamber dhe i ka dhënë Dautit alayhis salam pushtet dhe i ka zbrit Dautit alayhis salam Zeburin. Po. Kur ka qenë Dauti mas Musait? Kur ka qenë Dauti alayhis salam para Isait? Se duhet me pas qartë. Pra mbas Musait që erdhi Teurati, po para Isait që erdhi Ungjilli, se mas Isait është pejgamberi jon Muhamedi alayhis salam. Dhe kështu Dauti alayhis salam hyn në fazën e pushtetit madh dhe i kishte të dyja, ishte edhe mbret, po ishte edhe pejgamber nga gjërat e rrallë që kanë ndodhur në historinë botërore, se ke Beni Israilët ishte kriju si trend që pejgamberi s'kishte lidhje me pushtetin. Ishte pushteti moral. Dautit alayhis salam ja bashkoi Zotit e dyja, ishte edhe pejgamber, ishte edhe mbret. Nëse për Idrisin flasim që kishte profesionin e robaqepsit, Dauti kishte një dhunti për hekurin. Ja lehtësuam atij thot për punimin e hekurit. Si i vjen? Zdrukthari vjen? Kovaç si i vjen? Pra profesioni i thjesht dhe Zoti i pati dhënë dhunti të madhe me atë dhe jetonte Dauti nga megjithëse ishte mbret. Nga kjo dhe bonte pazmoret edhe të luftës. Këtë e filloi që mbas si vrau Xhalutin që e treguam ne. Dhe Dauti alayhis salam ishte i person i kompletuar. Pra ishte i person shumë i mençur, siç shpjegohet në Kuranin famlar. Ishte i fuqishëm siç e treguam dhe kishte edhe atë që ne e nisëm që vëllezërit edhe motrat e gjetën. Ishte me zë shumë të bukur. Kur këndonte Dauti alayhis salam, kodrat edhe shpendët e madhëronin Zotin bashkë me ta. Që do të thotë që unë gjithmonë e kam thonë që do vi koha që shkenca do zbuloj edhe se çfarë bëjnë në të vërtetë shpendët që lidhen me këtë rast dhe çfarë të veçante kanë kodrat edhe malet. Sepse këtu Zoti thotë janë nështruan kodrat edhe malet Dautit alayhis salam dhe ai e madhëronte Allahun bashkë me to. Po shumë e çuditshme, po këto janë ajetet e Kuranit që flasin për të ardhmen. Siç po bënim një ditë më duket bash bisedën për bimët. Që kur infektohen, nxjerrin një lloj kimikati që lajmërojnë bimët e tjetër që të marrë vëmendje, sepse nga që kjo ka pas probleme, nga gjërat nga më të ndryshme që e ka dëmtu, lajmëron lulet e tjera, bimët e tjera, pemët e tjera që të mbrohen nga kjo gjë. Pra kanë një lloj jete të tyre që po ta llogarizësh është diçka që nganjëherë mungon edhe socialiteti te njerëzit, zakonisht për shkak neve kur na ndodh diçka themi okay, ja ngra unë ta. Kurse bimët dhe të tjerët janë si arriti në këtë lloj populli kaq çuditshëm që u nisën 30.000 dhe ngelen vetëm 3.000. Pas këtij momentit që vrau Xhalutin, si arriti domethënë që të merrte ta njihnin për pejgamber, edhe njëkohësisht të ishte edhe mbret. Si u hap kjo rrugë? Ke Dauti alayhis salam, Zoti i vendosi dorën e tij. Ka thënë Kurani wa shaddadna lahu mulka, ja fuqizum atij pushtetin. Dhe ishte i padiskutueshëm nga Beni Israilët. Duke qenë se ishte shumë i fuqishëm, duke qenë se Zoti i kishte dhënë pushtet madh, duke qenë se me ushtrinë që kishte nuk e përballonte askush, Beni Israilët ishin shumë të kënaqur me Dautin alayhis salam. Për shkak se i jepte gjithmonë fitore dhe ishte gjithmonë në rrugë të madhit Zot. Po ta shohësh, unë jo një herë, por shumë herë kam lexuar Biblën, do ta shohësh me gjithmend që Bibla po flas për dhjetën e vjetër në këtë rast, jo për dhjetën e re, jo për Ungjillin e Isait, po flas për dhjetën e vjetër që fillon nga Ademi deri ke Zekeriai përpara se sa të vinte Isai.
do ta shohësh që Dauti alayhis salam e ka mbajt fen me përpikmëri shumë të madhe. Në një diçka që është shkruajt për disa gabime Dautit ose disa pejgamberëve të tjerë në dhjetën e vjetër nuk janë të vërteta. Kurani ka pastru këto gjëra që janë vesh pejgamberëve në të kaluarën. Se ka diçka për Dautin aty që s'ka lidhje. Ka diçka për Jakupin që s'ka lidhje. Ka diçka për Lutin alayhis salam s'ka lidhje. Ka diçka për Nuhun që s'ka fare lidhje. Janë disa gjëra që janë vesh pejgamberëve, disa gabime, disa gjëra të turpshme që s'kan lidhje me realitetin. Dauti alayhis salam ka qenë një nga pejgamberët më të mëdhej dhe ka qenë një njeri i jashtëzakonshëm, sa imagjinoj njeri, Allah, ja ne po imagjinojmë tani, që i fuqishëm shumë, Zoti thotë ja fuqizuam atij pushtetin, njeri i drejtë në maksimalen e vet, shumë i mençur në gjykim, dhe në të njëjtën kohë me i Zot mrekullueshëm që kur këndonte ai zeburin, kodrat, malet edhe shpendët qëndronin në ajër nga mallëngjimi, dhe imagjino se sa i përkushtuar ishte ai sa Zoti në Kur'an ka thënë vazhdoni o familja e Dautit bëjni falënderim Zotit gjithësisë. Dhe kanë thonë dietarët e Islamit, kishte familje të madhe. Kanë thonë as i sekond në 24 orë nuk ka pasi çast që familja e Dautit nuk ka qenë duke u fal 24, ai shumë ishin ato sa gjithmonë ishte dikush duke i fal 2 rekat. Dhe ka thonë vazhdoni familja e Dautit dhe bëjni falënderim Zotit. Çdo gjë që i vesh pejgamberëve që nuk ka lidhje me moralin pejgamberllëk dhe gjërat cilat janë vesh siç kanë dashur janë veshë edhe pejgamberit ton, ato cilët nuk besojnë dhe duan të fyejnë ato që besojnë, e njëjta gjë është e njëjta skemë e shejtanit mallkum, që ka dashur t'i lejë pejgamberët me cene me i fut besimtarët në dyshim. Kurse Zoti xhelle xhelalu në Kur'anin famlar, libri që s'ndryshon as i presja dhe as i pik, ja ka ruajt në mënyrë të drejtë për drejt moralin pejgamberëve të tij, dhe çdo gjë që i vesh përpara është njerëzore dhe nuk ka lidhje me realitetin të cilin Zoti i ka lavdëruar pejgamberët e tij në Kur'anin famlar, dhe në veçanti njëri prej tyre është Dauti alayhis salam. Gjatë kohës që po flisje, familja e Dautit ishte shquar shumë në adhurim. Si ka qenë adhurimi i Dautit? Në agjerimin pejgamberi jon është interesant, sa herë binte biseda e pejgamberëve, kur binte biseda për Dautin alayhis salam, e shtonte në nivelin dhe gjatësinë e bisedës për këtë pejgamber. E ka dash shumë. Ne folëm para në 2-3 temash për mesataren në Islam, për ekuilibrat që duhet i kemi parasysh. Dauti alayhis salam është një nga pejgamberët që e ka vënë ekuilibrin e adhurimeve në mënyrë të jashtëzakonshme. Çfarë bonte për shembull? Le Ramazanin, se Ramazanin se ka diskutuar Dauti alayhis salam pra një muaj siç është tani, ose siç ka qenë obligim për ato. Por ka thonë pejgamberi jon se shkoi sahab, ishte i fuqishëm, djalë i ri. Tha i dërguari i Zotit du ta gjëroj për ti. I tha jo. Tha pse i dërguari i Zotit jam i fuqishëm? Tha jo. Agjëro 3 ditë në muaj. Kjo tha ç'a 3 ditë muaj? Unë po them për ditë. Mirë, tha agjëron tonë edhe të njëjtë. Jo, tha kam mundësi më shumë. Edhe pejgamberi donte t'i vente mesataren, ai ishte i ri, kishte eksperiencë. E donte më agjëru 2 herë në ditë, po them nga ajo. Dhe pejgamberi mirë tha maksimalja që mund bësh është të bësh agjërimin e Dautit alayhis salam. Tha si ka agjëruaj? Tha një ditë agjëronte, një ditë ushqej. Nesër agjëronte prap, pra i ditë agjëronte, i ditë ushqej. Dhe Dauti alayhis salam ka qenë shumë i mençur. Kur i tham pse e bën kështu? Tha ditën që e agjëroj, du Zotin ta adhuroj. Ditën që ushqehem, du Zotin ta falenderoj. Allah. Kupton sa, domethënë ditë i agjërueshëm, mushet shpirti dhe mbaron ajo ditë adhurimit. Nesërmen u ushqej mirë, se ishte mbreti, kishte gjitha të mira. Dhe thoshte ditën që agjëroj, du Zotin ta adhuroj. Ditën që ushqehem, du Zotin tim ta falenderoj. Ta falenderonte për begatitë që shionte pas një agjërimi. Pastaj vinte agjërimi prapë. Dhe është i koordinim interesant në fakt. Shumë. Ka bërë namaz natë, ka bërë prapë në mënyrë shumë interesante. Ka thonë pejgamberi jon, Muhamedi alayhis salam, që vetë bënte pak më ndryshe, se varet edhe nga fuqia që ka, varet edhe nga përkushtimi, varet edhe nga mallëngjimi i Kuranit e me radhë, por ka thonë sa mirë edhe bukur e falte Dauti alayhis salam namazën e natës. Ka thonë si i dërguari i Zotit, tha flente gjysmën e natës, pra mas yatsis,
mas namazit fundit, flente gjysmën e natës, që trupi të rikuperohej edhe të fuqizohej dhe janë orët më të mira dhe sot shkencërisht pranohet që mbas yatësie deri në mes në natës është koha që trupi e merr furnizimin më shumë se çdo orar tjetër. Pastaj thotë fale 1/3 e natës dhe mbështete qetësohej prap 1/6 e saj. Pra e koordinonte shumë në mënyrë interesante. Pra nëse flente po themi 6 orë, pastaj 3 orë falej, pastaj 1 orë e gjysmë pushonte prap. Kjo ka qenë sinkronizimi që bonte Dauti alayhis salam, sepse pejgamberët kanë pas shumë aktivitet gjatë ditës. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ka thonë për pejgamberin ton, do t'japim ty një fjalë të rëndë, sepse ti gjatë ditës ke aktivitet të madh. Edhe Dauti alayhis salam gjykonte vetë se ishte mbret, gjykatësi i madh i vendit edhe pejgamber mbi gjitha që i zbriti zëburi. Prandaj çohej mëngjes pastaj që pushonte edhe 1/6, edhe pastaj vazhdonte aktivitetin. Pse ka pak ndryshim me namazën e natës të pejgamberit ton? Pejgamberi jon bonte të njëjtën gjë, flente gjysmën e natës. Ja ejuhel muzammil, kur u mbulu, që i ndodhi në shpellën Hira, i tha, "Çau ti i mbuluar." Ja ejuhel muzammil, "Çau. Qumi lejla ila qalila." Çau natën ti shumë. Adhuro Allahun. Nësfahu au inqus minhu qalila. Gjysmën e natës adhuroje Zotin ose diç më pak. Pra ja dha alternativën e Dautit. Pra o mbaje gjysmën plotësisht ose boje 1/3 me 1/6. Pejgamberi ka bëu gjysmë për gjysmë. Ka bëu më shumë. Pejgamberi jon ka bëu gjysmën e natës gjumë, që është fuqizuar, është qetësu e me radhë, në të njëjtën kohë gjysmën tjetër ja ka bëu Zoti gjithësisë ibadet. Pra ka qenë afërsisht si Dauti alayhis salam, por nuk e ka bëu këtë pushimin e 1/6. Ka thonë Zoti në Kur'an famlar, falu natën, nafileten lek, të zhbot vetëm ty obligim namazin natës, nuk është për besimtarët, po e bën kanë shpërblim shumë, po se bën s'ka problem. Ti falet, ka thonë, namazin e natës, asa e yeb'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Dhe pastaj shpreso se Zoti do t'japi ty një vend të nderuar dhe të lartë, është ditën kur pejgamberi bo shefat. Një nga gjërat që i ka dhënë Zoti këtë mrekulli është se u falte shumë natë. Kur pejgamberi alayhis salam fale, ju ençin këmbët se të rish gjysmën e natës duke u fal dhe të kesh bërë aktivitet shumë të madh gjatë ditës, kishte raste që nuk e ndjente nga dashuria e qiyamul lejl e namazit natës, ju ençin këmbët. Dhe kur mëngjes u çonte Aishja, ja shikonte dhe i thonte oj dërgumi i Zotit, po ty ti ka fal Zoti gjinafet, pse mundohesh kaq shumë? Tani Aishja sikur do të më mëshiru, kuptimin që je lodh shumë, edhe ai thoshte e fela akunu abdan shakura. O bashortja ime e dashur, pa nuk duhet të jem unë rob falënderues ndaj Allahut. Pra dinte me shfrytëzu jetën. Sa ka për shembull, ti themi vëllezërve dhe motrave që ta shfrytëzojmë Ramazanin. Për Zotin po ndihemi shumë mirë, besoj gjithë po ndihen mirë me agjërimin, edhe nga ana shpirtërore, nuk ka ditë më të bukura, më të vyshme, më të mira se sa mbas Ramazanit hyj pasaj në monotoni, fillon gjinafi, nga pak ngacmon nga gjitha anët, fillon plagët e shpirtit edhe të zemrës nga gjinafet, fillon hutimi, fillon shejtan të mallkum qarkullojnë, fillon njeriu e ka mendje me shajtin e tjetër me u bë xheloz, kurse të paktën në Ramazan qetësohemi vëlla. E të ndjejmë ëmbëlsinë e devotshmërisë së muajit madhnushëm të Ramazanit. Po, sepse tek e fundit fare, domethënë gjëja e parë që duhet të fillojmë ne paktën me veten tonë, që agjërimi është nga agjërimi i gjuhës, agjërimi i veprimeve, zilisë, i çmirës. Së më thonë drejtën tash ndihmën te ushqimi të gjithë përballojnë. Ja, nuk ka pas probleme. S'ka pas probleme, po te agjërimi ndaj veseve dhe këto. Zoti na fuqizo, po duhet vëlla, se po se shiu pak besimin. Edhe në këtë muaj të madhnushëm, pastaj besimi jonë është katastrofë. Çfarë mund të kemi për shkak një mesazh për besimtarët, se kur flasim për Dautin edhe për atë lloj adhurimi që bën, ne dimë që jemi shumë dobët dhe si kemi mundësi të bëjmë atë lloj adhurimi, ose të paktën mund ta nisim për një javë, pas javë lejmse. Normal. Jemi si mund të jetë për shumë adhurimi një besimtari i cili normalisht të jetë një ditë ndryshe nga një ditë tjetër dhe një ditë ndryshe nga një ditë tjetër dhe të shkojë gjithmonë në progres. Për Ramazanin ke fjalën apo për gjithmonë? Po themi herë për Ramazanin se për gjithmonë pastaj është. Për Ramazanin është stabil vetë shqyrës së Zotit, vetëm të ruhemi nga gjinafet, edhe të ruhemi nga hutimi.
Pra që do thotë që me shfrytzu kohën sa kemi mundësi, me i fal vaktet në kohën e vet, me i fal teravit si plus, me qenë agjërueshëm gjatë ditës, me rujt gjuhën, me rujt shikimin, me lexu sa më shumë që kemi mundësi Kur'an, me lexu sa më shumë për shkencën, me lexu sa më shumë për diturinë, vetëm kështu mund ta mbushim zemrën e ta ndjejmë veten sa më mirë në këtë muaj të mallnueshëm të Ramazanit. Dauti alayhis salam do të themi gjë interesant. Ja ka fal Ademit 40 vjet. Po. Është për të çudit. Thuhet që i mallnueshmi ja ka nxjerr Ademit bijtë vet. Pra kur e ka kriju i madhi Zot Ademin alayhis salam, i ka treguar se sa pasardhës do ketë, sa njerëz do ketë toka. Dhe i ka ndalë përpara. Se në çfarë forme nuk tregohet. Por ato që kanë dalë përpara, një shndriste shumë. Shumë interesant. Pejgamberi jonë ka treguar. Një nga këto shpirtra shndriste shumë. Edhe i ka bëu përshtypje Ademit alayhis salam. Ademit alayhis salam i kishte thonë i madhi Zot do jetosh 1000 vjet. Njeriu i parë. Edhe kur e shef këtë shpirt që ndriçonte shumë, i tha o Zot i madh, kush është ky? I tha ky është një nga njerëzit që do krijoj, do quhet Daud, do jetë pejgamber, do t'i zbres Zebur. O atejna Daud e Zebura. I dham Daudit Zeburin. Tha sa vjet do jetoj? Ademi sikur ja dha Zoti si frymëzim. Tha sa vjet do jetoj? Ademi ishte i mi. Tha do jetoj 60 vjet. Allah. Shpirt ka shumë i ndriçuar do jetoj 60 vjet. Tha o i madhi Zot, mi hiq mu edhe jep ati. Tha Zoti është e kryme. 40 vjet. 40 vjet. Pra Ademi shkoi 960, kurse Daudi shkoi 100. Por jeta është e çuditshme valla. Ne të gjithë që kalojnë ditët dhe shohim që jeta nuk ikin ditët, ikin javët, ikin muajt, sado që ta kesh jetën. Kur shkon 960, Ademi alayhis salam i vjen engjëlli i vdekjes. Thot Ademi alayhis salam njeriu parë, engjëllit i kishin bërë sejdë. Thot për çfarë? O miku Zotit. Tha erdha me mor shpirtin tënd. Jo, sa kam dhe 40 vjet. Domthon instinktivisht harroi që ja ka thonë Daud alayhis salam dhe si më thon ju dhe mys, do të se është natyra njerëzore, kjo tregon dhe natyrën njerëzore. Jo, tha i kam dhe 40 vjet. Tha jo se ja ke dhuru pejgamberit madh që do të vijë Daudit alayhis salam. E thot pejgamberi jon harroi Ademi, harrojnë dhe bijtë vet. Edhe ne her pas here i harrojmë premtimet që kemi bë, ose kur vjen çasti penohemi për atë që kemi premtuar, dhe Ademi alayhis salam për çastin harroi dhe kjo u regjistrua në memorien dhe ADN-n e bijve të vet dhe ne her pas here ka raste që harrojmë. Për shembull, edhe kur bëjmë në gjinaf, ne harrojmë për çastin frikën ndaj Zotit, harrojmë për çastin zjarrin e xhenemit, harrojmë për çastin që sunduesi i madh gjithësisë po na shef në atë çast. Ne me qenë tu na pa një njeri familjes nuk e bëjmë atë gjinaf. Pra hutohemi për çastin. Harrojmë për çastin, edhe bim në gabim. Inshallah Zoti na fal. Siç edhe nga një anë për shumë harresa ka ato dobitë veta që ti harron për shumë ndarjen nga jeta të dashurve tu, ti mundsinë. Pra kjo është një krijim perfekt, domethënë që si për mirë, si për keq, pa harresën njerëzit do ishin të mangët, kështu që shqyqyr që është dhe nga i krah harresa. Kjo transmetohet. Kur ja ka shpjeguar i madhi Zoti engjëve çështjen e njeriu. I ka thonë që do jetojnë shumë me miliarda. I kanë thonë ato po toka nuk i zen, tha do t'i çoj brez mas brezi. Kanë thonë o Zot, po si do jetoj brez kur e di që brezi tjetër ka vdek, nuk shijohet jeta, do t'i jap harresën, ka thënë. Subhanallahu. Dhe ne e dim që do vdesim, po nuk e mbajmë mendin vetëm aty se nuk shijon njeriu asgjë, edhe është harresa në këtë rast është mëshirë. Është mëshirë. Nuk ka diskutim. Kur erdhi engjëlli i vdekjes Ademit, edhe u paraqit si njeri, po Daudit si erdhe. Dhe për Daudin alayhis salam, ajeti i Kuranit që thotë shededna lehu mulke, ja fuqizuam atij pushtetin, thojnë Daudin alayhis salam e kanë rrit 400 njerëz në shtëpinë e vet. Pra, nga ushtria, policia, shteti që kishte, 400 ishin, si më thon, forcat speciale që e runin Daudin alayhis salam. Pejgamberin tonë e kanë rrit më pak, sepse se ka pas këtë forcë pushtet, por e kanë rrit njerëz shumë besnik. Vetëm ka dal një natë nga shtëpia
kur i ka ardhur ajeti wallahu ya'simuka minan nas. Muhammed, Allahu do të mbrojë ty për çdo agresioni njerëzor. Ka dalë dhe i ka thonë, shkoni të qetë në shtëpiat e juaja se tashmë ka kush e mbron Muhamedit. Allah ka marrë përsipër vetë, por deri sa nuk ka pas ajet e kanë rujt. Për njerëzit që nuk kanë ajet duhet të ruhen, qofse i rrezikohet diçka. Dhe Dautin alayhis salam e kanë rujt 400 vet dhe s'ka lëviz asgjë. Ka qenë, nuk ka guxu njëri më ju afru. Edhe me shqetësu, jo më me i hyn shtëpit vet. Një natë Dauti alayhis salam ulur në koltukun e tij e sheh një burr që i hyn shtëpi dhe çohet i revoltuar. Shkon përballë tij dhe i thot, kush je ti dhe si hyre këtu? Tha, mos u merr me mua. Unë jam ai që mbretërve, se nuk ju kthete fjala Dautit alayhis salam. Tha, mos u merr me mua, se unë jam ai që nuk i friksohem mbretërve. Unë jam ai, tha, që pengesat nuk më ndalojnë. E ka ul kokën Dauti alayhis salam, mirë se erdhe, ka thonë, i dërguar i Zotit tim, je engjëlli që merr shpirtrat, shpirti im është i gatshëm për t'ju dhuruar Allahut. Allahu. Pra e kuptoj, i doli në fillim që si shpjegohet sa hyri një person, i ka ardhur në formë njerëzore, si hyri një person me marr me hym pronën time, po ku janë 400 vetë që ruhen, s'kishte ndodhur ndonjëherë. Tha, unë tha jam ai që mbretërit nuk i friksohem unë mbretërve. Pra mbretërit friksohen mua. Dhe tha mu pengesat që çdo lloj nuk më frenojnë dot. Pra as rojet që ke pas, as pengesat e mureve, as portat e mëdha që ke. E uli kokën Dauti alayhis salam dhe tha, mirë se erdhe i dërguari i Zotit. Shpirtin që duhet ta marrësh, unë kam gati për ta çuke Zoti. Dhe pejgamberët nuk janë tremb për t'ia dhënë shpirtin Allahut, se e kanë njohur Zotin aq mirë sa e kanë ditë që me Zotin janë këtë botë, e mëshira e Zotit do t'i vazhdojë atyre edhe në botën tjetër, kështu që e kanë dhënë shpirtin me lirim, e kanë dhënë shpirtin duke qenë të kënaq me kaderin e Allahut, dhe e kanë dhuruar atë duke ditë që kujdesi i Zotit do të vazhdojë me ato në përjetësi. Është interesante, fillum shumë këndshëm nga momenti se si Dauti u shpalos në betejën përballë Xhalutit dhe shumë gradualisht shkum deri tek momenti i dorëzimit të shpirtit. Qofse vazhdojmë nesër ndash Zoti pati një privilegj Dauti alayhis salam, se mbrapa la një personalitet shumë të madh. Një të pa imagjinueshëm djalë. Dauti alayhis salam desh Zoti që kishte trashëgimtar të fortë, të cilën atë që ai e ndërtoi e çoi shumë edhe më përpara, se kjo duhet të jetë, ky është fëmia mirë. Nëse ti ke bërë 2, ai çon 4. Dhe erdhi Sulejmani alayhis salam. Thot Kurani dhe e trashëgoi thot Dautin Sulejmani. A di çka bër? Thjesht sa për ta hapur derën, kur vdiq Dauti alayhis salam, prokupimi i këtij fëmijë të mirë ishte që t'ia falqin xhenazën sa më shumë njerëz. Qelloi në atë ditë që vapa ishte shumë e madhe. Dhe Sulejmani ishte në nivelin e babës vet. Për nga mrekullitë dhe fuqia e pushtetit pejgamberllokut. Dhe i ka rreshtu shpendët. Do flasim për Sulejmanin alayhis salam. I ka rreshtu shpendët. A tham që Zoti kur këndonte Zeburin, shpendët rrinin ajër duke e madhëruar Zoti me të kodrat edhe malet. A vendi që do falte xhenazën me anë të shpendëve ka bërë hije që të vishin sa më shumë njerëz për t'ia fal babës vet xhenazën. Pejgamberi alayhis salam ka thënë, megjithse ato qëndruan në ajër për të bërë hije, prap vapa vazhdonte se ato bllokuan edhe ajrin. Dhe ai është lutë Allahut të Madhënueshëm dhe shpendët kanë filluar të lëvizin krahët e tyre dhe pejgamberi thënë shokët e bëri kështu. Lëvizin krahët e tyre shpendët që t'u bonte freskë. Për respekt babës vet, ai u lutte Zotit t'ia bonte këtë mrekulli, që sa më shumë njerëz të vinin me ia fal xhenazën babës vet, që Zoti ta mëshirote më shumë. Ky ishte Sulejmani alayhis salam. Ky është fëmia i mirë. Ky është fëmia i mirë edhe Zoti pastaj i dha i pushtet shumë të madh, dhe ai kishte vetëm një qëllim. Ai nuk kishte si njerëzit e vegjël që i duket pushteti për vete. Ai kishte i pushtet që në botë nuk i dilte asnjë përballë,
Dhe ç'a qëllimi kishte të thosh? I qëllim kishte që edhe njeriu më të fundit në rrezullin toksor ti tregonte kush është Zoti i gjithësisë. Allah. S'kishte ai medalë vet. Unë sa jetë që do vdiste, ai thoshte gjithmonë një fjalë subhanallah është më e mirë se gjithë pushteti i Sulejmanit. Se Sulejmani do vdesi, pushteti do bi, fjala subhanallah i lartësuam je Zot do mbesi e përjetshme. Por nuk ka guxu njeriu sipërfaqen e tokës rrezullin toksor, s'ka marr vesh se kush është Zoti i gjithësisë. Kështu e përdori Sulejmani alayhis salam pushtetin. E inshallah po na e boni Zoti mbar nesër. Flasim për Sulejmanin alayhis salam. Inshallah, nëse na jep jetë patjetër. Amin. Le t'i kthehemi vetëm pak për një moment edhe komenteve se duhet Patjetër. jemi Ka ma jep pak Instagramit lutem. Mu fik. Kështu është kur ma celular të vitit 2005, është mirë Sami tha që selam aleikum nga Hanoveri. Këto selam aleikum kemi shumë, po në Instagrami është 2880, me të shofën do kanë me nalon këtu vlezrit e motrat, nuk i kanë. 1300 është Facebooku. Po TikToku? 900. 900. Po TikToku më falni tani se ne e bëjmë, a u mbyll TikToku apo jo? Ky joni jo. Si është me vërtet se dëgjova që është mbyll? A dëgjova? Se Sulejmani u mor vesh, po them këtu ke ne, është mbyll TikToku? Ose kam idenë fare, më vetëm këto Po çuna. këtu funksionon. Do i farkohet të hy. Okej. Që do i farkohet që të mbyllet. Pa jo, mëse s'do mbyllet. Ora presim dhe vëllezërit e motrat se mund të keni informacion më shumë, po them që Selam aleikum nga Belgjika. Vëllezërit e motrat janë duke dhënë selam tu përhap Zoti paqen nga Belgjika, pastaj kalon nga Belgjika kthehesh në Tropoj. më thot njëri, çfarë mendimi ke për emrin tim që e kam Sulejman? Të begatofti madhi Zot dhe të bëf si Sulejmani alayhis salam në miniaturë se ai ka qenë i jashtëzakonshëm, por inshallah të bën devotshëm. Mashallah. Edhe unë nga të gjitha i kam në Instagram, nga Suedia, Luzerni, Zvicrës, Gjermania. Solingeni, Gjermani. Çfarë kujton gjë Solingeni apo jo? Është Jo, nuk e kishte një, ja kjo është për shkak Allahu të rujtë të ndash jetë gjatë. Amin. Ja. Amin. Faleminderit shumë Eliesa Burani. Allahu të rujtë të dhon jetë gjatë është tutje. Mashallah. Mashallah Zoti. Skënderaj është e Kosovës besoj? Po. Mashallah, mashallah. Mashallah. Tetova, si Gjermania. kemi vëllezërit e motra në Tetov. Tetova më duket se agjëroj 100%. Mashallah për Zotin, Zoti i begatoft. Gjithë dhe selam shumë në Tetov, në Ziri. Selam aleikum nga Struga. Në Tetov, Zoti ju dhon të mira. Austria, kemi Miniun, kemi Venecian, kemi Hamburgun, Gjermania që e ka sot, Slovenia. Po. Mashallah, Amerika, Michigani prap Amerika, Finlanda. Keti Finland? Jo, mos nga dal akoma. Endri dhe Jona, Musteq jam del këtu, përshëndetje nga Finlanda, mashallah. Finland ti nuk ke vlla besoj aty, po inshallah. Po un kam Brillant Shiroga, selamet më të ngrohta nga Shkodra. Mashallah. Un s'kam Finland, po shkam Shkodër. Po, ka selam sot nga Presheva, mashallah, Zoti i begatoft. Vëllezërit edhe motra në Preshev, Greqia. Mashallah. Edhe Mentova, Italia. Selam nga Londra. Allahu a pranoft gjitha xheruzëve thot, faleminderit Elvis, selam nga Londra. Edhe mashallah. Ke dhe selam kështu nga njerëz, thot selam aleikum nga Ali Demi. Mirë që ka në Tiranë, nga Klosi. Zoti i begatofti inshallah me të mira. Safia Kola nga Finlanda, 2 vlla. Jo, akoma s'kam Finland. Është e dyta. Po kam agjerim të lehtë nga Suedia. Ushtrim Adili duhet vini patjetër në Tetov. Po. Vlla, krajësia është e madhe, kudo që na ftojnë, por e para podcasti herë nuk na lëm, po edhe emisioni për shqiptarët që kemi sot në orën 9. Po. Nuk na lën sepse por ja ku jemi vlla. Shkenca Zoti i begatoft ato që kanë dhënë kontribut për botën, na ka mundsuar që të jemi live sikur me qenë afër. Tani kur të evolojë dhe i çik do jetë vlla, se do të themi gjë që e ka pas Sulejmani alayhis salam, po besoj do ta arrijë bota prap, është quhet teleportimi. Dhe në sekond je kudo në çdo vend botës. Teletransportimi.
teleportim quhet me term. Po ta lejmë për nesër që do Për nesër si jam të gjoma, vetëm e dash. Do na çosh ke fruni Belkisës pastaj. Po, ke fizika kuantike. Ke fizika kuantike. Se njerëzit, domethënë, shqyrë Zotit edhe për këtë pjesën pra ne të pëlqejnë se ti, domethënë, në çdo moment e ke një shpjegim kuptimin e asaj, dhe ashtu vjen në formën e liturisë, aty që i dhan prej dijes. Nuk ka dhënë gjë në Kur'an o vllai im që nuk do ta vërtetoj këtë botë. Prandaj ato që janë vërtetuar ne i themi, ato që i përkasin të ardhmes do i jenë breza të tjerë që do i shohin nga afër. Gjermania sot që ka në mënyrë të jashtëzakonshme Mitrovica, zoti i Bekatoft, Gostivari, Mashallah. Island. Island. Por në Facebook si nuk kam një nga... Lutem shumë shkruani nga Finlanda, zotërisë në Facebook se kanë ngel mrapa, unë shkova ke Islanda, kurse ti vlla as ke Finlanda nuk po mundesh. Si s'kam unim, valla, se më bune xhelos tani me Finlandën, do ta shikoj me Islandën. Janë dy fish në Instagram krahasim me Facebook, kështu që jemi 2-1. Hoxh, Zoti shtoft jetën për dijen që na jep çdo ditë. Mashallah. Amin. Mirë thoti, ku ka gjë më të bukur se sa mesazhet që na bëjnë vëllezërit edhe mua. Po prandaj thash ti lexojmë pak se kanë dhe lutje të mira, edhe kjo përsërish bëhet si një oaz ku ka vetëm mirësi. Pra po ti lexosh, të kënaqet shpirti. Selame dhe gjithë secili lexon selame të ndryshme dhe ka lutje. Ky është një oaz virtual, por që normalisht ta bën që gjithë të jetë mirë. Ke Zoti është gjë e madhe. Jo, nuk është te Zoti, nuk është virtual, si gjinofin e merr silloj me gojë, silloj me tastirën e gishtave. Ke Zoti është megjithëse është virtual, po. Donzinjo Zotit Begatov vis. Vis pra jo Elvis. Po pra, një herë ngatrova, unë thash Elvis. Po se di pse ngatrova në ato momente, nga që më duk shumë zyrtar me Gzoni edhe i rëzish me. Kur do na vi Gzoni? Ke fol? E kemi lënë me Gzonin të 10 ditë që fundit me kismet mund vi dhe më parë. Do vi, një ditë tani do vi. Të 10 ditë që fundit inshallah do jemi flak. Nëse na jep Allahu jetë të 10 ditë që fundit jemi kismet Zotit. Selam nga Elbasani. Selam nga Durrësi. Mashallah, edhe Shqipëria goxha aktive. Selam nga Selaniku. Thot dikush, s'kemi dëgjuar ndonjëherë me këndu Kur'an. A di pse s'këndoj Kur'an? Sepse s'kam zë për Kur'an. E kam pas ëndër me, kisha pas zë të bukur, sepse çdo kush kur e këndon Kur'anin, por se kam zërin e bukur edhe nuk e këndoj ashtu siç duhet, prandaj edhe nuk këndoj. Kështu që prandaj marrim me Gzonin apo Bilali, kam qenë para 2 netëve në xhamin e madh. Namazjas. Po. Siç duket Bilal Teqa, miftiu i Tiranës ishte në formë. Ja kam kënaq, më shkënaq shpirti për zonë. Mashallah. E di çfarë jeti mbori më shumë përshtyp po lexon nga sura Ali Imran. Po fliste për Isain alayhis salam, për Jezusin. Allah. Dhe ishte ajeti wajihan fi dunya al akhirah wa min al muqarrabin. Dhe kur Zoti i tha Meriemës, të përgëzoj me një djalë që quhet Mesih Isa ibn Maryam. Do të quhet Merieme, i tha, Mariemës, i tha do të quhet Isa, Mesihu Isa, shpëtimtari Isa, wajihan fi dunya al akhirah, i famshëm në dynja, i famshëm në ahiret, wa min al muqarrabin, nga të afërmit e mi. Që lavdrimesh. Do të jetë i famshëm në dynja, i famshëm në ahiret dhe min al muqarrabin. Muqarrabin janë më të afërmit e Zotit gjithësisë. Normal, nga 5 profetët. Kështu që për zërin, shiqyr ato që kanë zë, duhet të mendojnë sa më shumë Kur'an. Kjo është pozitive, njeh vetveten. Kurse për maksimalisht. Maksimalisht. Kur s'ke Zot bukur. Jo, është gjinaf. Kurse këno për vete dhe ka i gjë. Në shtëpi bëj sikur kënoj se kënoj me veten time për qeftim dhe çdo kujt i duket bukur. Kurse kështu. Ashtu është interesant edhe me zërin tënd. A mundet se un kam nga New Yorku, kam nga gjitha. A mundet domethënë se me këtë oaz mirësish edhe selamesh të gjitha të kemi edhe një dua të bëjmë mbyllje se edhe ne të falim sabahun. Kjo më pëlqen, një nga mesazhet thot na fol për të mirat e xhenetit.
Një më thot nga Prishtina, ju rujt Zoti ty e gjithë familjes, hoç krenar që të kemi pjesë shqiptarisë, e na mundson dituri, përshëndetje nga Prishtina, përshëndetje Zoti ju begatoft më të mira, e mbyllim me dua Zotit gjithësisë, se inshallah na ka pranuar ai këto vepra të mira, këto fjalë që flasin për pejgamberin e Allahut më mëdhshëm. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. I madhi Zot, qofshim fal, na i fal neve gjitha mëkatet e jetës tonë. I madhi Zot, i gjithfuqishëm, i gjithpushtetshëm, mëkatfalës, formësuesi, i larti, i drejti, i dashuri me krijesat e tij. O më mëshirues i mëshiruesve, o më i miri më të mirëve, o më bujari i bujarve, na mëshiron neve, na jep nga bujaria jote e na drejto tek ajo që është më e mira. I madhi Zot, të qofshim fal, të lutemi në këtë muaj të mëdhenueshëm të Ramazanit na e shtosh devotshmërinë tonë. I madhi Zot, janë ditët e para të muajit mëdhenueshëm dhe ti tashmë ke fillu ta stabilizosh zemrën dhe shpirtin ton në lumturinë e besimit, në mirësinë dhe ndriçimin e rrugës tënde. O Zot, na e shto këtë gjë maksimalisht. Na bën që këto ditë na shtohet fuqishëm dashuria ndaj teje. Të kemi frikë respekt i madh i Zot dhe të shpresojmë pafund ke mirësitë tua. O Zot, na bën nga dashurit e tu për cilët s'ka frikë për to dhe dëshpërim. O Zot, na bën nga dashurit e tu për cilët s'ka frikë për to dhe dëshpërim. I madhi Zot, na bën nga dashurit e tu për cilët s'ka frikë për to dhe dëshpërim. I madhi Zot, na bën neve nga njerëzit e përkushtuar në rrugën tënde, na mundsoj i madhi Zot t'i shtojmë veprat e mira dhe na i prano ato. Dhe na i fal i madhi Zot kusuret dhe ditën e gjykimit na i kesh shirë plotësisht e mos t'i shikojmë fare. Zot i gjithësisë të qofshim fal, na furnizo pa llogari në këtë botë dhe në botën tjetër. O Zot i madh, na furnizo pa llogari në këtë botë dhe në botën tjetër. O Zot i gjithësisë, na furnizo pa llogari në këtë botë edhe në botën tjetër. Amin. Na bën neve, familjet tona dhe gjithë umetin e Muhamedit alayhi salam nga banorët e xhennetit Firdaus. O Zot i madhnueshëm, na bën neve nga banorët e xhennetit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. O Zot, na mundso të hyjmë në xhenet, ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i bukur, më i madh, më i lartë, ti je krijuesi i madh i gjithësisë. O Zot, na krijove dhe na mbulove me të mirat e tua, por ne sishim të mundshëm që të të lutemi ti na i dhe nga mëshira jote. Sot i madhi Zot, kemi mundësi që të lutemi dhe në këtë ditë Ramazani po të lutemi që të na mbulosh dhe të na përkëdhelësh me të mirat e tua. O Zot i madhnueshëm, të lutemi që ato që janë sëmur shëroj sa më shpejt. Dhe ato që kanë shëndet dhe neve gjithashtu i madhi Zot na i ruaj shëndetin, se çdo gjë i madhi Zot është në dorën tënde. Na bën neve që për çdo çështje të jemi të kënaq me kaderin tënd. O Zot, na bë të kënaq kur na e cakton diçka, se ti pasha madhështinë tënde nuk ja cakton diçka njeriu që ngajher mund t'i vijë rënd vetëm atë ka mirësi të madhe. O i madhi Allah, na mundso që të vdesim me fjalën la ilaha illa Allah. O Zot, kur t'japim shpirt, ti t'jesh i kënaq me ne dhe pastaj të filloj rrugtimi jon në mëshirën tënde të përjetshme. O Zot, na e prano agjërimin ton, o Zot, na e prano faljen ton, sadakan ton, zeqatin ton, teravit tona, veprat e mira, se ti je ai i cili askujt nuk ja humb veprat e mira. O Zot, na i dëgjo edhe na i prano. Amin, amin, amin. Amin. Allah t'i pranon flutjet edhe bashkë me ty të gjithëve komplet. Amin. Atëherë ky ishte edhe podcasti i radhës, mos harroni, lajmëroni njëri tjetrin, podcastin tjetër që inshallah Zoti na e bën do flasim për Sulejmanin alayhis salam. Ka shumë gjëra interesante. Sulejmani është një enciklopedi pafund mbi të gjitha. Shihim në podcastin e radhës, Zoti ju ruaj dhe një agjërim të lehtë e të pranuar. Amin. Selam aleikum.